Ja, van dit, ja. Meer. Wat je niet ook van de voorzien, papa, maar die kan toch zeker. Në fesa na festojmë, e kënojmë, e gëzohemi, për shpesh herë mërzitemi. Mërzitemi edhe kur s'ka festa, ka njerë jemi edhe të gatshëm u dorzu. Veç është mirë me na u kujtu rastet si Zonja Fahri, e me i fshilët, e mu qunë kam, e me vazhdu. Ju ka gashim, pse e tjeta? Lirta Bashulli, për ndryshe, dija jeme, është shoqja e mirë. Qështë reagoj kur e pa filmin tash, Fahria? Qaj u konë momentin ashta maj si kleshëm. Maj miro filmi jëtë zgjoj, apo filmi shok? Shka tha dyjeja apo bota për filmin tonë? Të natë mirët. Po, po, i mëtë për Oscar. I mëtë i vdes i fundit. Kujdes, kujdes, kujdes. Menoj që nuk është u prodhu mjaftushëm, se kemi shumë qka me rëfy. E jetë e një ushtari të qytës, që e kanë lonë të komandantat stildhen për të. Shama, i zdalë filmi mirë. Këtë libër këna ndosh me të apru një dhërë aty. Pse s'la prut? Po që, që po të ajatë. Së ndosh që pa këna ndosh me të apru bu. Këna preki, këna të përgjizit. Mirë e ki, o përgjizit. Bravën zi. Bravën zi.